Poligamia është një praktik martesore e njohur, veçanërisht në botën arabe dhe në vendet të caktuara të Afrikës nën-sahariane. Por ka edhe raste kur ndodhin edhe në vende perëndimore që kanë besim ortodoks. Rasti i Ivan Sukov, i cili është rus dhe i besimit ortodoks, ka habitur botën. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Ivan ka 3 grade nësa ato e bezdisin, i dënon duke u thënë se nuk do të kryej marrëdhënie me to për një muaj rresht. Thras një grua të kunë çdo natë, por nësa jo më zemron, atëherë unë nuk flem të për një muaj, thot Ivan. Ivan shton se i pëlqejnë gratë e larta, të dobta dhe të buta. A i dëshiron të ketë 50 fëmijë dhe thot se shkon mirë me të gjitha gratë. Deri më tani a i ka 10 fëmijë. Njëra nga gratë punon si infermiere, kurse dy të tjerat janë të papuna. Sigurisht që familja e madhe merr ndihmë nga shteti rus dhe së shpejti ata pritet të zhvendosen në një shtëpi më të madhe në periferi.